Le ta diskutojmë fillimisht në tre rrafshe, tre pa. E para, strategikisht. Arsyet e Rusis për sulmin ndaj Ukrainës, ne i dim, nuk ka nevoj se që të t'i ripërsërisim, prishja e rendit botëror, tentativa për ngritjen një rendi të ri botëror, mos lejimin e NATO-s, pra vija e kuqe është Ukraina e tjerë. Po strategikisht, Rusia, për mendimin tim, ka dështuar. Pse ka humbur nga ana strategjike? Nga ana strategjike ka humbur. E para njërë, prestigji i saj si fuqi, si superfuqi, si fuqia e dytë ushtarake në botë ka rënë. E dyta, ka pësuar një lloj izolimi të konsiderueshëm, nuk po them total, po një lloj izolimi të konsiderueshëm si shtet. Problemi është izolimi nga Europa, nga mërë të teknologjitë, e re. A, ty është pra çështja. E treta, ekonomikisht, çdo përpjekje që të bëjnë ata, prap ekonomikisht, ata kanë pësuar dëme të mëdha. Po detyrohen e shesin gazin dhe naftën dhe lënë të para me çmime. Po në momentin që Evropa, do të heqë dorë nga varësia totale ndaj asaj, do të ketë akoma goditje të fortë ekonomike. Dhe ç'është më kryesorja që ka dalë gjatë këtij viti lufte është kjo. Rusia deri tashti është mbështetur ashtu si dhe Bashkimi Sovjetik. Është mbështetur mbi dy kolona. Për ekonominë e vetë, për të zhvilluar teknologjinë e vetë. E para, kolona e energjisë, dhe dyta, kolona e armatimit, e shitjes armatimit. Rusia, deri sot që po flasim, ka qenë vendi dytë në botë me 24 miliard dolar shitja armësh. Unë besoj që kjo shtyllë është të rënditur thellësisht, sepse shtetet, do bëjnë mirë llogarit kur të blejnë tanket rusë. Që janë djegur si pishtarë tashmë. Do bëjnë mirë llogarit kur të blejnë transportuesit e blinduar rusë. Do të bëjnë mirë llogarit kur të bëjnë porosi. Sepse në vend të mbrojtjes ato po kthehen në kurthe për vdekjen e ushtarëve. Për vdekjen e ushtarëve. Pra, kjo është në rrafshin strategjik. Në rrafshin operacional. Dështimi më i madh dhe dështimi më i madh jo vetëm i strategjistëve rusë, sepse sot Gerasimovi mbahet si strategu më i madh jo vetëm rusë, edhe kundështari i vetë, shefi shtabit Ukrainas, e cilëson si një mëndje brillante ushtarake. Ende e tre? Aji e cilëson sot si mëndje brillante ushtarake. Jo vetëm ky Gerasimovi, po e gjithë mekanizmi i shtetit rusë, dështuan në planin e operacionit të pushtimit Ukrainës.